Një tjetër ras dhune është nuar në qarkun e Elbasanit. Këtë herë ndryshe nga njoftimet e zakonshme, policia njofton se ka vënë pra një grua 25 vjeqe, për shkak se ka ushtruar dhun fizike dhe psikologjike në e bashorti dhe antarve të tjerë të familjes. Pas agresionit fizik, është paracitur në komisariatin e Gramshit dhe ka patitur gruan për dhun. Më pas specialistët për etimin e krimeve të komisariatit në policinë e Elbasan, daluan shtetasen me inicialet MS 25 vjeqë, banuese në fshatin Grib, pasi gjykata e shkallës së parë Elbasan e ka dënuar me 8 muaj burgim për veprën penale, dhunë në familje. Gjithashtu, gjatë 24 orëve të fundit, specialistët për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare të policisë Elbasan referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me inicialet ES 31 vjeç, banues në Pekin, pasi gjatë kontrollit në subjektin e tij privat është gjetur një sasi zhavori e marrë nga i shkumbin, që kjo shtetas të rektonde duke fsheur të ardurat. Materialet të etimore i kaluan prokurisë Elbasan për veprimet të mëteshme procedurale.